Vazhdojmë emisionin Masturbacion, shikues të nderuar, duke falenderuar Interex, e cila vazhdon punën suksesshëm dhe loja madhe shpërblyese, duke filluar nga voucherët që jep Interexi të pushimit all inclusive, e Renault Clio, tre copa të reja, e premi, e kemi banesë në Prishtinë, 12 javë që nga 30 marsi ka fillu loja shpërblyese dhe ju dëshirojmë fate, suksese dhe furnizim të bukur si gjithmonë në Interex. Faleminderit, Interex, Prince Cafe dhe Art Motion. Na ka ardhë kamermani jonë, i cili edhe ka gjiru. Çfarë ndjenjë është mi gjiru një model tillë? Një herë tha jam punëtor, mas nej, qysh u dok, qysh e pa ti? Po s'po di bes, ky ato hjekat e veta, po më do këtë i ka kthy. Po, pak ma zi të ju pak ma zi. Tash do me thonë, me që ka ndru anën e medaljes që thojnë. Po tash s'po di, ky qysh e nin vetën, do me thonë, në qatë pozitën e me kthy vetën apet edhe një herë me kthy, se nuk i dihet botës, sillet, sillet, sillet apet. Nuk i di bola ki apet bosh punëtori dikuj. Haku i huj, nxen gjithë. Harami nuk të rëshon kur dën ti, kur dën harami, që atëherë të rëshon harami. Apo nin, për ty jo ka fol. Kështu që s'po di. Po kështu fjalë ki gjithë. Apo, a? Ja, bes tu dana për këtyne fjalëve që folin njerëz kështu. Haram e kësi ja. Ja, bes, pa lidhe është ajo, dhe fjalë pa lidhe. Bravo, veç me të këshyrë me demotivu këta, këshyrin, apo dhe me qëtin gjëna aty që më tu të m'ja dhonë rrogën. Po, që Sta din? Ku na më ne? Ty. Ja, më ne, që asë që manin. Apo nën ky najsen masororit ajo, për shembull. Apo nën najsen masororit, ai interesuar. Ja, faleminderit. Po du me qenë një kompani me fshisa këse që montohen kështu në shtëpi, s'ki nevojë veç ta ngrej teshën e plënin e të shkon atje në podrum. Që i interesu me punu qasi kompanie, jam ka du me qel, edhe ka këtë djalë i mirë, ta bëjnë rrugën e mirë ty përmes besit e ty. Jo, përmes mes ka kur gjë këtu. Nuk e marrë qafën e një. Po me ne edhe me punë, edhe me krejt gjanat që mirë, po me ne kështu që mastorarit me këto? Valla, jo, s'kisha provu ma mirë. S'kisha provu, po me ne te një personi si kë me punu, po me ne është pak shtira, përdin tani ose duhet me. T'ka një që s'pju jep rroga që pi traja, po shafole për punëtor Jo, tash po du vëlla me rroga me kejt, mi përmisu pej këtë vitit a nena ka mi pas kejt rrogat përmes bankës, me tatime, me kejt, me që kompaninë e re, që e qeli, që ka sukses, që dën me ardhë, aty tani me me të bërë që më tha kjo dhe me herë të ceo. Jo, shumë Ty që fillon me mu barabart, Shumë mirë. S'është e punë shumë kështu në për banesa, në për shtëpia të reja i drejtë që mi bojnë model i mirë, është. O ka të besan? Po, shumë ka të besan. Ka njerëz shumë që kanë nevojë po më nej për punë. Ah, okay. Po ndoshta jo në kompaninë e këtij se nëse vazhdon kështu nuk është të shku mirë rrugës. Që do, që si që s'pëlqen puna, bojna dalim takon, gjojnë e kam punë që aty dash për në market, dash në autolari aty që kam zëva ekipe, që me po po bllokua i shpritja, nëse shkon i animon, ose pëmtore, ose me glet që jena të e marra kli me punu ndërtim. Ja, o ka të beson, o ka të beson. Që dënë në ndërtim ujna, s'të problem që ki qef, që të dënë kjo, në puni gjoj tina punë këm. Rrugën ta që sa glom, në rrugën ta bëjt mirë, s'ki nevojë as me shku jashtë. Çfarë do pune që të kish? Po çfarë do pune që të kish ti, veç me ty mos me pas punë bolla. Apo do me ta qel pizzeri? Hiç, faleminderit. Që dënë edhe pizzeri qeli, që ki qef se nasha ki qef fast food e kësi sene. Po ka të thot jo. S'pi pëlqej ke si shef, apo kupton? Tash e tutje kur të shohin besë edhe emisionin, s'po besoj që ka me pas shumë njerëz që kanë me dashtë, po me ne me punu, se mi avonu rrugën dikujna është pak problem. Unë mendoj Ben që ky, mendoj që këta njerëz nuk din mungi kurr, edhe mirë po thu ti që duhet me i bo hor këta përmes televizionit, edhe më pëlqen që ka nevojë boll për punë, kanë nevojë njerëzit, ne të shkon dikush tjetër në vend tonin. Shumë e vërtet, bes, po më ne të kqyr dikush tjetër. Me marr dy rroga. Po pse i kisha preferu krejt, po më ne të kqyrin emisionin një herë, ne të shohin çfarë njeri, jo. Jo veç këto, po krejt, në çfarë do pune, a vjen? Po, gjithçka, gjithçka. Mas pari do të me ditë me kon po ki punë. Çfarë? Veç pikante, me shtrajtimi që u bo, me harxhime të sene, ky pa punuar një punë dytë s'mundet me ja dol. Ato pi di. Çata pi thëm hajde të në me orë shtesë. Ato pi dim, po të thash më herët, veç me persona tillë, po me ne mos me pos. Ky të ti s'pe dal. Kupton? Ky po dal. Një me nën që ka ma mirë në këtë tjetër apo? Po, më qysh e gjithë. Ashta, po di, me shpresë. Qysh ju. Mos u therr tani më ptall mi ta besit kështu se ta i hall tri ta Shumë faleminderit, nuk e tham. Se zakonisht që shtë thirrin masanejna punëtor të dijene. Qërë me gjau ma ato se ai. Pas ka përbo përvoj, që. Këtë përvojë pas. Krejt vëlla e di edhe ça menon. Për me ja qëllu, ka ja qëllon boll, që po thotë menon që Kina e ka tjetër ma mirë. Po më rëndësi shumë pi kujt e merr paret, pi kuj merr rrogën, është shumë më rëndësi. Ma mirë është vonë se kurrë. Jo, më rëndësi shumë pi kujt e merr paren ose me kënd fiton pare, bashkë me kolektivin. Po do me zgjedh, do me thonë, ky, ah, okej, do zgjedh, pra. Ma mirë, ma pak e me një kolektiv të bukur e me një me një staf edhe me shefa të mirë. Po, po. Ju uroj sukses pra këtina. Edhe na ty. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Vijmë të shohim ku të vje vakti, vijmë me të vizitu aty. Kur dushin e të mirë se ardhën në zyrë aty. Për që si që mashtrojnë e kanë tjetërkund vendin, ata vijmë na Beni e stafi jonë të vizitojmë. Sa të mundesh ti bën dëm njerëzve në Kosovë. Vazhdojmë asociacionin, po, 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 se sot folsh këto s'po mujshe me nxonë ngusht, kështu që Bravo. kishëm vazhdu se... Ta duhet mekanikisht të mi izolu, me po. s'ma najt me këta modelet njerëzve, mi largu, mi largu, dhe, dhe lodhen. Shumë e vërtetë. Hajde e hapim A, B, C, D. O, ne. O, një. A, një. Këmbë. Këmba, këmbët, me këmbë. Këmbë e mbarë. Këmbë e mbarë, bravo. Jo, Ben. Po provoj A4. A4. Geo. Suqela. Jo, po, jo, po, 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 rregull është krejt, po. Geo. Geografi, geodet, që ka po më në po veç i geo. Jo, Ben, okej. Jo, po më ne kjo shkurt, që kjo geo. Po, geo. A veç geo, okej. Të më thonë shumë geo. Nëse, nëse më një mja qëllu. A, D. A, D, kemi Ra. Tutje. Ben. A3. A3. Ajër. Kemi këmbë, ra, ajër dhe gjeo. Hajde, ka dole. Me qëto ajër, po më nej edhe me këmbë. E ka një vizë për, për po, para. Nëse është tokë. Tokë, ajër, bravo, raketat. Me këmbë në tokë, ra në tokë dhe gjeo është toka. Gjeografi. Ah, okay. Gjeoid, toka ka formë gjeoide, bravo. A vazhdojmë me, a dojmë i provu përfundimtare, apo dojmë me vazhdu? Po provoj veç ashtu po më planet. Planet, jo, vazhdojmë me Kolën. B1. B1. Monedha. Ari. Ari, jo. Vazhdojmë me Benin. Bravo. B3. B3. Spinaci. Hekuri. Bravo. Bravo. Spinaci ka hekur. Hekur. Monedhat hekuri që thot populli, se ato janë materiale herë bakër, herë anej. Edhe toka dhe hekur. Tutje. Tutje. C1. C1. Dush. I ftoft. Dush i ftoft. Bravo, Kol, jo, Ben. Kisha provu C4. C4. Mjegulla. Mos është avull diçka? Bravo, që sa bukur e tha. Avull, jo Ben, po shumë e bukur. C2. C2. Mm. Mirë. Mirë shka. Dushi S'e di veç dushi në banjë, kështu. Hajde, hajde, jo, jo. Hë? Mirë? Ja, Okej, Ben? C3. C3. Gjimnastika. Tutje. Kol. 2-1. 2-1. Gjelbër. 2-1 është gjelbër. Më së që kë... Kolona C. Po, më së mëngjes, mirë mëngjes, dushi mëngjes, gjimnastika mëngjes, mjegull mëngjes që është. Bravo. Apo? Bravo. Mëngjes, po, mjegulla mëngjesit, gjimnastika mëngjesit, mirë mëngjesi. Dhe që kjo gjelbër, veç më së bari gjelbër. Bari gjelbër, në këtë rast, jo Ben. 2, 4. 2, 4. Kaft, gjelbër. Mm. Gjethe. Sa bukur dhe me. Dikur është gjethja gjelbër në vjeshtë. Kaft, jo Ben, po bravo për përgjigjen. D2. Tash kemi kaltër. Gjelbër, kaltër. Gjelbër, kaltër, kaft. Ngjyra, vesh. Po, po ngjyrat kuj, për shembull. Hajde. A, pse këto... Po kërkojmë diçka që ka këto ngjyra. Okej. Mund me qenë gjelbër, mund me qenë kaltër, mund me qenë kaft, mund me qenë Tutje nuk. Tutje te Beni mund me qenë zi, se D3-shi na del po. zi, gjelbër, nalu, nalu, kol, nalu Ben. Ah, okej. Sy të zi. Sy i zi, sy i gjelbër, sy i kaft, sy i kaltër. Tokë, hekur, mëngjes, sy. Dy shkronja e ka zgjidhja atje. Po, dhej mos është. Dy shkronja e ka mirë me nove. Ven sy, ven mëngjes, ven hekur, ven mërëm, dy ven tokë. Po, gjeu ide. Jo. Po, dhe po qështu, Bravo, ani, ani, good. Hajde bek, Ben. Me dy shkronja. Me dy shkronja? Po, zgjidhja është. Gutu, gutu, ma Ben, jo valla, pasi mëngjes nuk vi. A të mërdolim, ja, ja, mas pari du. Kresha e gjeti, lap. A është ushqim? Ja, me dy shkronja, për të. Me ushqim, është procesi i ushqimit. A, me, ha. A është? Ha mëngjes, të hanë sy. Pa, pa, pa. Kola ha hekrin. Mm, e ha. Edhe hektari ha. Toka edhe matet me hektar i keni pa që po, shiten po, po, të na. Asociacion 2. Kola dhe Beni. Hajde shkojmë në asociacion 2. Okej. Kush është këtu, na? Unë është Beni tash. A4. A4. Kështu një mje që ta që shpedel, se është një farë lezeti që në kolonën A. Te! Tri pika, do po thonë po lypim fjalën. Televizion? Jo. Kol? A2. Kola i serfa, pa. A2. Im. Me tri pika përpara. Do po thonë, qaja fjala që te A4-shi ishte te, tri pika tash para kësaj im. Tutje. Tutje. Ben. A1. A1? Ku? S'ka lidhje, gjoj ma vonë. A pi kuptoni? Po, po, qësaj ku do të m'ja shtu edhe, po, po edhe im, do me thonë është e fundit kënej edhe te, te, tutje. Kol? A3. A3? Mi. Po, kjo fjala është para mi. Tutje. Ben? B3. B3. Treni. I trenit. Binar. Binar treni, jo, bravo Ben. Beni. I sert, Beni. Zyrtar. Takim zyrtar, takim te treni. Takim te treni, jo. Ben. B4. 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 Hapat. Hapit. Hapave. Tutje. Tutje. B2. B2 shqipe thot. Gjumi. Gjumi. Mm, po. Orari i gjumit. Orari i trenit. Orari zyrtar për mua. Që është? Bravo. Bravo. Që kola i sart jari si bukfield, nashta që i ndikove ti. Allah hapat, po që tash pe, pe kuptoj çto. A bën një pyetje më apo po. Qit nofkën kola i sert që e ka, qysh e ka pas ma herët? Ha, veç kola e ka pas. Veç kola. Ah, tash kur u bë jo kol qyqja, se ke pas, po, a veç kola po, tash i sert. Tash me këshir sa jam i, i fort, mm. i sert, i sakt. edhe Se më interesoi edhe që ajo Abdin kur u kon Bravo, edhe qysh po rrin ngret dhe me unë po, s'ka po. kush shë bën. A ke blerë i politikan kështu mi majt me para? Kol Kingi. Kol Kingi, po pa kje Kol? Kol Qyqja. Po, u dashke Kingi. Ani, ani. Hajde Kol, vazhdojmë. Jo. Uh, unë e bona orar, nuk po, e di përfundimtar. Po, mund përfundimtar, jo, Ben. Uh, C1. C1, biseda. Tutje. Tutje te, te Beni. C2. Debati. Televizioni. E, eh. Jo. Ose e mis, hajde. Diçka tjetër. Hajde, Ben. Po provoj C4. C4. Hajde ta shohim çfarë na del. A mos është tema? Tema e diplomës? Tema e bisedës, temë debati dhe temë muzikore përmend e përdorin edhe muzikantët tema kësaj kënge. Bravo Ben. Orari dhe tema. Tutje. Tutje. D një. Shkojmë te D një. Çka po na del? Ri. Numri. I. Numri i ri, janë, sa më shku së di. Ri numrim. Po. Apo? Po, Jo. Ben? D3. D3. Hajde, çka po na del. Leje. Mhm. Orari, tema, këne e kemi ku, qëta ku, me ashtu dhe atë fjalën e kemi na iri, na njerëzit që i shohim ndryshe Kosovën. Në qatë fjalën ku, plus që e fjalë që e formon një fjalë tjetër, na bojnë shumë nervoz, na dalin për ditën televizion. Shtoja një fjalë tash që po të përshtatet në tëna. Te kolona A. A te kolona A. Te kolona A. Na bojnë nervoz kur t'i shohim ata. Na që e shohim Kosovën si shtet për një matonin pa ndikime politike hamoma. Pa servilizma, pa të shajtne. Jena met pa to te kolona A. Pa shka jemi met? Vendim. Këqyre mirë. Vendi. Kuvendi. Po. Vendi im. Po. Vendi im, vendimi edhe te vendi. Po, po, po. Bravo. Jena met pa to. Qëtë me ku nuk mu për... Kuvendi. Për që ato thesha, për na bojnë nervoz. Okej. Vendi, orari, tema. Kol. Edhe Ben, normal. Vendi, orari, tema. D2. A, mos ka me thonë përfundimtare, na i mas e Jo, po nuk thonë, që që ja nisi më boj kujdesën, Jo, po pe di, pe di, që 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 ja nisi kujdesën, ndaj Deri sot i afron nga të veti, tani Po. më sa Bashkëpunëtore kam këto dhe nesër, asha. Po, po. Na është e bëj bashkëpunëtor, nuk e Jo, di. faleminderit, s'kam nevojë për bashkëpunëtor, se ti shumë I mirë. dha mundësi gjithkujt, atë shumë Po, ka e di. dhënë mu me punu gjithë shka dhe ty s'do me thonë që s'de në mësësh. Po, po, jo, hiç Ka mos tani. bën ai çasti ballkoni vëllai e kënaq ti me Glen. Rrogën kur? A ba, ba, sa, sa rroga be interesant. Jo dhe. S'punohet për rrogë, mirë. Jo, me çfarë? Por në punohet për shpirt. Rroga. Ka dal dale, të vjen olla po. rroga, veç puno ti. Vin ditë të mira, ka dal dale. Puno ti, bëni ti mirë, ka 5-6 kerra, shko me, me familje po. tonë në det. S'po të është për për Zotit. Le shko në dhe kë. Me shka, me morra? Allah, se di që ti bën, le, lëviz pak, që të hajde punojna bashkë. Ani, ani. Hajde, e hapim një. Do më thonë, teknologjia, çka kemi, teknologjia ri edhe leje. Teknologjia... A jo më në? Po. Ti. Aha, jo tutës, për di. D4. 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 Çka po na del? Keq. Keq. Keq, shka? I teknologjisë? Tutje. Hajde, që pjo një maj. E, diçka që ka të bëjë me dur, një kap në për dur, i teknologjisë. Tash ju ka foli bukur hapt. Që kjo ju një ma shumë keq, na, im, na njihim si njerëz që e keq shka. Aha, përdorim. Keq përdorim çdo gjë që na afrohet. Keq përdorimi, po. ripërdorimi, përdorimi i teknologjisë dhe leje për të përdoruar diçka. Kemi vend. E tash du me ju nimu pak ma kështu. Ë Qërë, Kol dhe Ben. Vendit, orarit, temës, edhe përdorimit. I punës. Jo, vendit. Tema e punës, vendi i punës. Po, Orari i punës, okej, përdorimi i punës, jo. Po, dhe shkjo. Gurbeti, pjo një moj, të që kjo vendit, gurbeti, që kjo te kolona... Takimi. Jo, te orarit është kola që i mundon punëtorët. Shka është ajo orarit? Jashtë. Bravo, Ben! Jashtë temës, jashtë përdorimit, jashtë orarit dhe jashtë vendit. Ben, ma shumë më pëlqeve jo për që dite edhe ti dite boll, kol, ma antikite dallaveret, po ma shumë më pëlqeve që nuk e hongre Më shku me punu të kërë. Jo, bes, yes. A po sheh që ja kanë nisë mu kthjell njerëzit nuk i lojnë shefat po mi, mi keq përdor punëtorin. Po edhe punëtori duhet mu kthjell me punu mirë. O qashtu? Po, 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 mi, i kthjellt koka, po dhe një uroj sukses ti kur do që e hap në kompani ose në sen, Aha. që ka nevojë në këshillë për për meje, Jo, unë këshilla jam për i ti, hapur shumë për faleminderit. biznese të reja, me Po, dhënë këshilla. faleminderit. Qysh duhet me ndërtu një kompani ose pesë kompani ose do. Mikro, makro, ose çfarë do kompanie që të hap kë, unë jam i hapur për të për këshilla, numrin jep, ja, lirisht. Apo përzin, apo, apo bën kësi biznis edhe me vendet që nuk ish dash me bo, na si Kosovë. Po, ka pak po, a? Po s'ki qare se kërkesat e klientëve janë lloj-llojshme, ti duhet me ju përshtat klientëve. Aha, ti shakon shtetën ty ta kisha nalu me pru asi malli, edhe kon ta kisha zonë të ble, kisha dënu, si klient. Përpos nëse s'është jetik. Ma mirë të kisha thonë dënoj ata jo, jo, ty, ty, se ti fiton, ty si biznismen. Po, po, këta bëjnë kërkim, na gjithmonë jena për klienta, mi ofru çka ata dojnë. Aha, aha, po a? Po, me mi ofru diçka tjetër, që s'pja përmen emnin, ti edhe që ato ja bjen, a? Po. Po e ka gjithkush e ka biznisin e vet, dikush i bjen edhe ato. Unë e kam qito, dikush e ka ato tjetër. Edhe s'di marrë hiç. Po, unë ofroj veç shërbime për njerëz. Jo, më shfa. Jam në shërbimin e qytetarëve mhm. të vendit Ne zakonisht e thirrim edhe musafir me pi kafe, mm mas emision, po ty s'po të thirrim sonte. Okej, s'ka problem. Më thirrë mu, kokë shumë thirrë, që tash i Ja, kishe pas qef me nejtë me staf tonin. Po nëse boj, vi me ju. Po jo me si sena. Ky që si stafi, as të ondër s'të në shëbis. Eh. Jo se po na prish stafin, se çifti i tij ta prish edhe stafin, i shtin. Shiko se ndora kismet javën tjetër shihem me me mysafir, me quiz, me Benin, edhe naj personazh i ngjashëm sikur ky këtu që e patëm sonte. Faleminderit. Shihemi javën tjetër. Ben, Dllap, Kresh, Kushtra, krejt grumbull shkojmë pim kafe. Hajde. Ky jo. Faleminderit. Hajde Ben Losh.